Përshëndetje, unë jam Eshef Gërbeshi, arsimtar I teknologjisë. Sot, në këtë orë, për klasët e nënta nga teknologjia, do të mësojmë njësin mesimore, puna me shumë dritare. Njësia mesimore gjindet në faqe 163 deri në 165, të libet. Rezultatet të nxënës të njësisë mesimore, nxënësi në fund të orës mesimore duhet të arrijë një programin për punë me shumë dritare, vepron me organizimin e dritarëve horizontale dhe vertikale, aplikon praktikisht punën me shumë dritare. Puna me shumë dritare, dinim se ka një rëndësi mjaftë e madhe punimi me shumë dritare. Vindofsi në mundësën punë me shumë dritare, një kosisht, shpesh në paracitet nevoja që të kemi një dokument me të kompjuar dhe gjithë përfshirës, për shemëllë. Po duam të ilustrojmë tekstin e kombinuar atë me ndonje figurës e fotografitë të ndryshme që do të mernin nga ndonje dokument tjetër. Atëherë bëjmë hapjen e dy dritarëve. Dritarja e cila shijet e tituluar e ka me ngjyrë të kalte, dhe me thonë, dritare cila është aktive, është me e theksuar. Është dritare aktive, dritarja mund të ndryshoj jashtë nëse klikojmë mbi shiritin e titullit të dritares. Përkatësisht, ose me kombinimin e tasteve Alt-Tab, dhe me thonë, kur veprojna me tasten Alt-Tab, kalojmë nga një dritare, një dritaren tjetër. Dritaret mund të kenë dimensione të ndryshme, ose të jenë në malësi të tërë ekranit. Mund me qenë me malësi sa ekrani, mund me qenë më të vogla. Kena disa opsione të cilat organizimi dritarës në forum kaskade. Dhe me thonë janë të paracitra dy dritarë në këtë rast në forum kaskade. Organizimi dritarës në forum vertikale. Veprimi sajna në forum vertikale të caktuar të tyne se si duket një veprim e ti. Organizimi dritarës në forum horizontal, dhe me thonë, e kemi të hapura dy dritare, paralel njëra me tjetërën, ku tash do t'i kryjna edhe në mënyrë praktike këto opcionet e caktura. Help e kena ofron ndihmen e Windowsit për të gjitha problemet që paraqiten gjatë punës. Dhe me thonë, në këtë rast, kur ne kemi problem, shkojmë të opcioni search, mujna me kërku se qëfar dëshirojmë, dhe në këtë mënyrë e zgjedhëm problemet nëse në shfaqen të kjo veprim i caktuar i tyre. Këtë detyrë ose këtë veprim do të organizojmë ose do të krymë edhe në mënyrën praktike se si veprohet me dy dritare të caktura në to. Do e largojmë këtë dritare të hapur të cilin e kemi, edhe do të fillojmë me punimin e dritares në për të cilin pra e kemë të organizuar në veprimin e caktuar të tyre. Do e largoj këtë akrejt, njën nga këto edhe këtë, edhe do të punojna me dritare të caktura të
tyre. Dritaret e cilet ne veprojna ose i hapëm dritaret, ne mundim të hapëm dy dritare një kosisht edhe të punojna me to. Për shemë, kom hapë këtë dritare, e bojna tërheqin këto, edhe kena një dritare tjetër. Presim sa të hapët edhe këtë dritare, dhe më thonë, dy dritare i kena njërën me tjetërën. Ne po veprojna të këtë dritare, në për të cilin kryhet një veprim ku këto dritare e kemi në format e ndryshme, do t'i shohëm, shefe si e merë formën, në formë të kaskadës të veprimet të tyre, mundem të ndrojmë tjetërën, në formë paralele, do më thonë, veprimet tjetër, edhe kena një tjetër në mënyrën paralele të këtyre. Po pse e bëjmë këto hapje të këtyne dritarëve? Kur ne dëshirojmë të bartëm një dokument, një figur, një gjë, pe një dritare, në dritaren tjetër, atëheret na letësën punën të kryna në mënyrë të këto dritare të cilat pra janë të vendosra në to. Mujna me ba bartjen e një dokumenti pe një vendin në vendin tjetër, ose një shënimi, të tjilë, mundem me krye një veprim të tjilë të një dokumenti, po dojmë e marë këtë dokument të cilin e kemi paracitur këto, shkojna me kopi, kalujmë të kje pjesa të dritarat tjetër, edhe mujna me vendos këtë dokument këto, e bojmë smadhimin të ashtë saj dritare, që të punojna me letë, në këtë dritare, e bojnë është vendosjen, mujnë me zvogluë, ne sa na nevojitet, këtë dritare bojnë zvoglimin e sajna, e vendosëm në veprem të caktuar. Dhe me thonë, ku do qovë, mujnë me marë një dokument, një ikon, një veprem, edhe të kalojnë na pej një pjese, në pjesën tjetër që të kena me letë punët e ndryshme. Po në qovë se ne na nevojitet, një ndim, atërët kalojna, është enja një pikytje, edhe nashfaqet dritarja për ndim. Të kje pjesa këto, të sërës kërkojna qka na nevojitet të aj dokumentos, aja dritarë në ofrohen ndimën të cilin ne e kërkojna në këtë rast të kjo objekt, ose të kjo veprim i caktuar i tyre. On do i largoj të dashërën zënës këto dritare për këtu, nëse nuk dëshirojna të rujna këtë dokument, nëse shkojna me se e rujna, nëse nuk dëshirojna të donë se e hjekon veprimin e tinë, e saj, e largojmë edhe këtë objekt, nuk përdojna me rujt asë gjë, të me thonë të veprimi e sajnë, shkojmë e hapëm për seri dokumentin ku kem duke punuar, edhe veprojna punën me të cilin pra kem duke punuar. Në zënës të dashër, pra pas punës praktike të cilin e krijuam gjatë veprimet e tyne, për detyrë shtëpie keni punë, punën dritare, horizontale dhe vertikale, veprimet e bëra të fotografohen me screenshot ose telefon, me qka dhe qoftë që kene, dhe tua dërgohen arsimtarve tjuaj në mënyrë elektronike. Miru pafshëm dhere në orën e arshme.